Kthehemi në studio për të vijuar me programin tonë. Në fakt është fiks momenti për të pritur dy goca shumë simpatike në panel që kanë të bëjnë ekskluzivisht me këtë dëshirën e madhe që ne shqiptarët e Shqipërisë kemi për të larguar nga vendi, por në fakt nuk është kjo ajo që ne do të flasim sot. Flitet shumë për largim nga Shqipëria, flitet shumë për rinin që do të ikë, flitet shumë për njerëz që edhe kanë krijuar stabilitet ekonomik edhe të shumë detajeve të tjera në Shqipëri, janë në një moshë më të madhe dhe prapë duan të ikin. Dhe kemi patur një temë të ngjashme, sot flasim sërish për rinin në BE. Për folur me mua sot në lidhje me një nismë të re që kanë marrë përsipër, do vi Kardë, mësa Klira Dora dhe Marina Pilinqi. Mirë qërë të goza. Gjeni shumë të zeshme si fillim. E di që të dyja si një dalë në televizor, mund të keni pak ciklet. Po është lezeshme dhe shqef, të shosh vetën dhe të shosh gjithë dynja aja atje. Kështu që jeni dhe të bukra, kështu që të qeshim pak sot. Mirë, të presim për një ten pak të Lira dhe njësim bashkë, njësë kam davrë dhe e bjonde, se ne dujemi blonë. Ti vëllë diferencë në të panelin. Marina, që kemi? Mirë, do flasim pak në lidhjen me këtë temën e cila shpesh në fakt haset në Shqipëri dhe ka të bëjë ekskluzivisht me dëshirën e madhe që të rinë kanë për të ikur nga Shqipëria. Shpesh thonë që duam të ikim se s'kemi rroga të mira. Ka të tjerë që thonë duat të ikim, kam lek, po duat të ikim për të marrë më shumë lek. Ka të tjerë që thonë duat të ikim se duat të kemi pavarësinë time etj etj. Ti personalisht si e shikon këtë nismë që keni marrë? Flasim pak më tepër rreth e-citizens of Europe. E-citizens of Albania Europe është një nismë që u ndërmor nga Rrjeti i Studentëve Shqiptarë rjeti asa në bashkëpunim me shoqatën e konsuleve të nderit. Kryesisht konsistonte në faktin që në shtator u krijua një bootcamp. Në këtë bootcamp do disa grupe krijuan nismën e tyre, nisma që do fitonte do mbështetej nga Bashkimi Evropian, do financohej dhe më tej do zbatohej në praktik. Kjo nismë u krijua me idenë sepse të rinë shqiptar kryesisht, jo vetëm të rinjt, por kryesisht edhe popullit shqiptar nuk kanë informacion të duhur ose të paktën të mjaftueshëm në lidhje me hapat që duhen në lidhje me antarësimin në Bashkimin Evropian. Dhe për këtë arsye u ndërmorr dhe kjo nisma në mënyrë që dhe për antarësimin në Bashkimin Evropian të jetë dhe më i lehtë. Se është mungesa informacionet, ajo që të donë pra shkuptuar dhe që do ndimon të shumë kjo pjesa informimit që të rinë shqiptarë të ishë në akonë të informuar përse përket hapave që ne duhet të ndjekim që t'jemi sa më afer bashkimit Europian. Dhe kjo është ideja pak e shumë, është formuar si nisëm jo vetëm me bootcampin. Bootcampin si thua është shkala e para fundit. Që është bootcampin, ma shpikon qikë se nështë kam idem për shumë? është një bashkim të rinëve që do me thënë ato bashkohen bashk, kryohen në grupe të vetuara. Ne kemi shumë kredit që tonë që unë jam e Europa në ndi këti? Po, një pjesë është dhe ajo. Është pjesë e saj, dhe si e tjilë kryon idet për të projekt propozimet konkrete që edhe në kishëm. Në pas besoj do të rajtojt edhe në vijim, kështu që mos bëmi për sëritës në vijim. Pa tjetër. Mi, në fakt, Marina, jam kurios të ditë diçka. Në fakt, edhe dje, kishë mësuar e Lira Qepanin, dhe folëm në lidhje me këtë temë. Një pra një pyeti, dhe i thash që në fakt, unë personalisht me ndoj që në momentin e parë që do hapen këto vizat janë hapo, do hapen kufit, e ne dojmë i pjesë e BE-s, po temi Shqipëria hyjë në BE, gje e parë që gjithë shqiptarë do bëjnë qoftë mosha jona, po dhe në qikë më të rritur se ne, do shkojnë të kërkojnë punë jashtë, do largohen nga Shqipëria. Ajo më tha që jo, se ndoshta mund të rritet niveli i Shqipërisë. Ti çfarë mendimi ke për këtë? Oke, jam në fakt dakord me Lirën, nuk është ideja që thjesht do hapen negociata dhe gjithë do ikim. Do thënë, shumica, një pjesë edhe mund të ikim, por e mirë është që pse jo të qëndrojnë në Shqipëri? Ti pëlqen Shqipëria? Po. Çfarë ka Shqipëria që ka Europa? Ato të tashojmë ne, kur të futem pëse në Europë, që mund t'jemi më të mirë sa ta. Jo me këtë nga të sumoj të pyetë, sepse kam vërre për shumull, nuk e di Lila, ju kam vërre që keni uthtuar edhe keni parë që gjëbëhet jashtë. Ne shqiptarët kemi një tendencë, kam përshqipjen, edhe unë e kam bërë nëjëherë. Kur jam jashtë shtetit, nuk udhëzoj asë të eksin gjakizin tokë, asë edhe atë cigaren kër e shkunde shku të vëndja të kulturve. Sigurisht, i galoj vizat e bardha në moment si duhet. Kurse në Shqipëri e shohë e shtrembët dhe e si kupton se me idejnë që duhet përsharës dhe me ambientin. Ama shqiptarët kanë të tendencën që erë pasere në vëndin e tyre, ne në vëndin tonë nuk para cilimi si shduhet, ama kur dalim jarë cilimi si shduhet. A me tonë e që do kohë që të vikjo që në Shqipëri? Sa kohë i duhet Shqipëris për që të mësojnë shqiptarët me regullat strikte edhe me ligjet që duhet të respektojnë në rrugë? Do punë, po të marim për shëmbull, shtetet e huaja, unë jam e këtë parimi që ato thjesht e kanë, si të thuash, këtë loj kulture, e kanë fakt theluar brënda vetes, kurse neve jemi mësuar një qikë më të lirëshëm në këtë aspekt, dhe prandaj do një qikë pu që kjo loj kulture në thojnëza, të na futet, të na thelohet dhe më tepër.
Diria e përdojmë. Dëmë thënë, kultura është, sepse ne ku shkëm e shteti kushtateme, po kur jemi në Shqipëri, si që dhe thënë Levi, Kelvi, ndjes? Po. Okej, dëmë thënë, kur vimë në Shqipëri, ne nuk i respektojmë regula. Kjo ndoshta ka të bëjë edhe nga mënyra si ne jemi si një depresion social, ndoshta, edhe mendojmë që askush nuk po i respekton regulat edhe ne po bëhemi si masa. Por mendoj që kjo absolutisht është shumë e gabuar, sepse ndryshimi fillon nga vetja, edhe gjithkush duhet të bëjë ato atë mirë në mundshme që do të nxjerrë nga vetja për të bërë, për të kontribuar në të mirë në vendit ton. Dhe nëse se bëjmë na, fundjan e të rinjt, atër kush do e bëj. Kështu që unë jam me parimin, jo se duat dalë ndryshe nga masa, por unë sillem njësoj, si në Shqipëri, ashtu edhe në vëndet tjera, kështu që... Por me të një pak që ti të delë një bush, të dimi për shumbull në Francë, ti besoj s'do shkoj, do rje në Shqipëri? Jo, nuk jam kundër kësaj. Do të thënë, unë jam pro pjesës që të gjithë të rinj shqiptar, ato që kanë mundësi, mund të shkojnë në shteti, mund të bëhen më të aftë, mund të mësojnë, por që qëndrimin afatgjat ta kenë këtu. Do të thënë, ta mendojnë që do shkojnë në shteti të marrin më të mirat e mundshme nga vendi që do shkojnë edhe të japin kontributin në Shqipëri. Jo që ne kemi të prerë dhe të kemi të izoluar që do rrim vetëm në Shqipëri, se nuk ka sens. Në praktikisht po thua këtë gjë, Marina më korrigjon nëse kam gabim. Të shkojmë të studiojmë jashtë, po themi. Ja, po shkojmë të marrim gjërat e mira të botës, po themi në Europë, të vinë në Shqipëri dhe për shkak të investosh në Francë tazëm miliona lekë dhe vjen në Shqipëri dhe punon me 300.000 lekë, po thua. Okej, okay, ti të bësh shumë mirë, mund të kualifikohesh jashtë, merr eksperjenca dhe pse ato eksperjenca i zbaton këtu. Dhe sa lekë merr këtu, sa janë rrogat në Shqipëri? Para sa mirë do jesh ti pastaj, mund të Ka njerëz janë të mirë plot, po s'kan rroga. Vajtë, shumë një gjithë. Në kote përmënd paratet e rogat, në fakt duhet të flasë qikë për vullnetarizimin. E kam një pyetje, thotë, ju jeni pjesë e grupit që përzihet nga juria si fitues dhe kishit zgjedhur temën e vullnetarizimit si një nga drejtat kryesore të bashkimit evropian. Pse do të pikërisht këtë temë? E jam kurioz atë ditë unë, në fakt. Në fakt, unë jam pjesë e grupit fitues. Marino në kishim konkurenta, por që gjithsesi... Unë nga klani kundërshtar. O të dytë, në të ka një sënarja. Po, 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 gjithsesi Marina në u përshi gjatë rrugës, në mbështetje dhe u përshi edhe në gjatë implementimi që ne kishim të njësmës. Në fakt, ashtu si që besoj e shpiguam edhe pak më herë, gjatë bootcampit, ne u krijuam... Qatë bootcampit, bishaka, ne u krijuam 10 rinj që ishim rastësisht nga Tirana, Elbasani edhe Durrësi. Nuk njihshim më asnjëri me tjetrin. Dhe imagjino, të bashkosh 10 rinj në një tavolinë të rrëmbullakët edhe okay, tani do hidhni një ide për një vlerë të bashkimit evropian edhe ju do jetë një projekt propozim që do konkuroj. Dhe ne normalisht që kishim edhe ato mosmarrveshjet tona, por një nga vajzat e grupit kishte idenë për vullnetarizmin edhe direkte dhe pas disa debatesh të vogla ne vendosëm që kjo të ishte tema e duhur. Pra, vullnetarizmi, rinia shqiptare dhe vullnetarizmi. Më pas fill, pas zgjedhjes së temës për vullnetarizmit, ne bëm një sondazh online, një anketim online me rreth 226 rinj, ku i pyesnim ndër të tjera që nëse kishin qenë më herët vullnetar, kishin bërë punë vullnetare apo pjesë të organizatave, dhe përgjigja ishte që vetëm 39% të tyre kishin bërë punë vullnetare. Ndërkohë, ajo që ka neve na surprizoi dhe na dha akoma më shumë dëshirën për ta çuar deri në fund të projekt propozimin, ishte që 85% e tyre donin të jep një kontributin e tyre. Pra donin të jep një kontributin, vullnetarisht, të ndihmonin në organizatat të ndryshma. Pastaj shkaqet ishin që mungesa informacionit, ishte pjesa që mungesa besimit të organizatat, ishte... Ju që profitoni nga kjo? Ne konkretisht për i përpizimit. Personalisht? Këtu dohet të dilja, sepse kjo është edhe shqiptarve në tërsi. Do me thënë, këto 4 muaj, jemi angazhuar shumë me këto pjesën e projektit të njësmës, edhe pyetja parë që mua më bëjnë të gjithë, është kjo. Falekmer. Ti përfiton në një gjë? Ti s'paguash. Okej, edhe unë që jam, në fakt, unë kam baruar për marrëdhënie me publiku, në PR, edhe është fix ajo që ka unë kam baruar. Do me thonë, unë jam... Ti ke bërë shkollë, private ke bërë, apo? Jo, është në Durrës. Ke bërë në shtetë? Po, jam profesorja Durrësi, dhe të. Okej. Po, në shtetë. Ishim brezi parë marrëdhënie me publiku. Ti baruar shkollë dhe po punon pa lek tani?
Pa të shtëpisë çfarë? Jo, unë punoj, nuk do të thotë që nuk punoj. A punon gjithë? Po, unë punoj, ndërkohë po marr lek në një punë tjetër, ndërkohë këtu kam bërë shumë sakrifica në fakt për të arritur këtë dhe nuk ishte për benefit financiar, sepse ende ne nuk e kemi përfunduar, ne kishim një buxhet që është I mbështetur nga Bashkimi Evropian, por që buxheti është në tërësi për të gjithë nismën dhe nuk e kemi menduar ose të flasim me numër njerëz, nuk e kam menduar fare pjesën se çfarë do ngel mua në fund, as ende nuk e mendoj. Thjesht të mbaroj dhe të mbaroj me sukses, siç duket ka mbaruar shumë mirë dhe ne jemi shumë të kënaqur. Është dukshme, në fakt jam mbaruar shumë mirë dhe unë ju përgëzoj shumë ty dhe këtë që të mbështet ty, po ashtu dhe Marini që pas konkurrentit e ka pjesë kontarizimit. Po në fakt jo më kohë të ngacmoj dhe të pyes lidhje me lekë, sepse ne jemi shqiptarë dhe në Shqipëri gjithkohë ndodh kjo gjë. Në momentin e parë që dikush merr një sipërmarrje të kësaj natyre për shembull, që ka të bëjë jo vetëm me një njerëz, por ka të bëjë me shumë njerëz që praktikisht udhëheqin një ideal të tyre. Gjithë thonë, ok, do të keni profitim të ta çaj, që kanë ta dolën vullnetarë, vullnetarë se çfarë. Kështu që do të pyes ti Marina, në lidhje me kulturën e vullnetarizmit në Shqipëri. Si e shikon realitetin shqiptar? Se kanë përshtypjen që shqiptarët kanë të vështirë të Nuk e kanë akoma këtë idenë e konceptit vullnetarizmit. Unë fakt do ta nisja me një shprehje. Vullnetarët nuk paguan jo sepse ato nuk kanë vlerë, po sepse puna e tyre nuk mund të paguhet. Si edhe një lutem se ishte shumë e Në Shqipëri, kryesisht puna vullnetare mund të konsiderohet më tepër ne e quajmë si bamirësi, me thënë të mira materiale. Po thjesht nuk shifet si një aktivitet shoqëror. Me thënë nuk është akoma në Shqipëri indoktrinuar kjo pjesa e vullnetarizmit. Okej, mund të ekzistojnë ligje, mund të ekzistojnë organizata të cilat e zbatojnë në praktik vullnetarizmin, po prapë, të paktën kurrikulat shkollore, duke filluar, pse jo kur bënim neve për shembull zbatimet ndryshme të projektit, konferenca, seminare, një vajzë na hodhi idenë që duhet ta filloni të konceptin e vullnetarizmit që në Kopësht. Pra që në Kopësht duhet ta filloni, vazhdojmë në vjeçart, vazhdojmë dhe me gjimnazit, sepse që aty dhe me thënë duhet të indoktrinohet kjo pjesa e vullnetarizmit. Por në Shqipëri nuk janë edhe shumë të njohur ndoshta me konceptin ose kanë ndoshta koncept gabuar. Por shumë ndoshta s'kan dhe lekë shkëtë njerëz, s'kan varfër çik. Po mirë, okay, të nuk e mohoj, po, sepse është thjesht gjendja ekonomike që të shtym pastaj të kërkosh normal, rrok më të kënaqur. Praktikisht gjendja ekonomike e shqiptarëve që ka shtyrë të largohen shumë shpesh nga Shqipëria kohët e fundit, vitet e fundit, dhe më vjen mirë që ka goca si ju dhe çuna si ata që kanë parë tek ajo sigla e rrezikshme që ju keni bërë, që për këta njerëz që praktikisht ndoshta nuk kanë para apo nuk kanë qoftë mundësi, flasim për njerëz që kanë buktanë, që jeni me fat ndonjë kur vjen puna. Kam shumë që bëni dhe për ata, kështu që më vjen shumë mirë që ju po e keni marrë përsi për këtë nisë. Uroj që t'ju shkojë sa më mirë, uroj që t'ju bashkojnë dhe njerëz të tjerë, sa më shumë, shkojnë lart e më lart. Pyetja e fundit ka të bëjë me rrjetin Asan, që ne nuk e përmendëm shumë në fakt. Ka të bëjë ekskluzivisht për promovuar vullnetarizmin tek të rinj, por ne gjithsesi e prekëm pjesën e vullnetarizmit. Po. Ka përshtuar për ta mbyllur. Ishte rrjeti që iniciojë nismën e Citizen Slovenia në Europë. Që tash fillim në vetë. Unë nuk kuptova, ndërkohë pjesa tjetër është sin, që është vazhdimi, mund ta quajmë si vazhdimi i projektit. Unë e dua vullnetarizmin, pavarësisht të rastësisë se kjo ishte planifikuar dhe më herët, por ne që ishim të jashtëm nuk e kishim informacionin. Ishte një rastësi e lezetshme. Dhe tani do jetë një projekt tjetër që ka të bëjë prapë me ditën e solidaritetit. Është një projekt akoma më shumë serioz, sepse kjo fillesat e saj ka shumë vite më përpara dhe është krijuar fillimisht në Suedi. Në Gjermani ka qenë, kurse në Suedi u bë, domethënë u zhvillua aty për herë të parë. Okej, dhe në Gjermani ka bazën ku disa përfaqësues nga ne do shkojnë në Gjermani tani nga fillimi i marsit dhe do trajnohemi. Do trajnohemi nga gjerman, të cilët më pas ne do të vim në Shqipëri edhe do hedhim në funksion në implementim këtë nisma. Jam i sigurt për këtë, do jetë një momenti ku do ju ftojmë prapë vini në emision për të folur më tepër saj, po më bën gjë që kotë kuja reklama do të ikim. Faleminderit shumë për ta qenë sot, jeni shumë të zgjeshme të dyja, por numri i telefonit mund të vini tek regjia bësh aka. Po jeni shumë të mirë edhe vjen mirë që ka njerëz si ju që realisht jeni shumë të zgjuar, edhe kërkoni gjatë kohës të bëni risi, edhe për njerëz që janë si ne, si ata që ndoshta janë si ne, po mbi të gjitha për një qëllim të saktë, mos e lëmë Shqipërinë vetëm se do i plakim para kohe.